bojkotit të procesit mësimor, protestat vjojnë në mënyrë të pandalshme nga studentët e mjekësisë së përgjithshme. Këtë të hënë, ata kanë protestuar për para Ministrisë së Arsimit. Me simbolika e thirrje të fuqishme është shoqëruar protesta e kësaj të hënë nga studentët e mjekësisë, të cilët marshuan nga godina e kuqe në QSU të drejt Ministrisë së Arsimit. Mjekësia bojkoton! Mjekësia bojkoton! Ata kanë kërkuar anullimin e ligjit që u mban peng diplomën për 5 vite pas studimeve, si dhe dorëheqjen e zëvendës ministres së Arsimit Albana Tole, pas deklaratës së saj se ata që nuk duan të nënshkruajnë kontratën mund të ndërpresin studimet. Gjithashtu studentët kërkojnë takime e ministren e Arsimit Ogerta Manastirliu. Kërkesat e tyre studentët i bën edhe me shkrim, tekse i dorëzuan në ministri. Nuk jemi qigja që të keni drejtën të aflioni! Ti kërkosh një studentit mjekësisë që të lëri studimet, ndërkohë që supozohet që këtë ligj po e ndërmerr për të mbajtur studentin mjekësisë në Shqipëri është absurde dhe është turpshme. Një formë ultimatumi është dorëheqja e zëvendës ministres Albana Tole pas deklaratës së saj të turpshme për dorëheqjen e ministres edhe zëvendës ministres. Është thirrur edhe gjatë protestës gjithkohës që të bëhet dorëheqja. Në shenjë simbolike studentët kanë ngrisur fletët ku shkruaj kontratë për të treguar se nuk janë dakord me kushtet e vendosura dhe në mënyrë ironike u shprehën se Ministria e Arsimit është institucioni vdekur për ballë kërkesave të tyre. Kjo është kontrata që ne nuk pranojmë, le të agresim! Simbolizon që kontrata nuk do firmoset kur nga ne, se ne nuk firmosim kontrata të ligje diktatoriale. Do ta grisnit në të njëjtën mënyrë siç bëhet tani simbolikisht? Po patjetër, tani kushtetuese dhe antiligjore. Ministria duhet të kuptojë që ne nuk jemi qen dhe nuk do vazhdojmë të jemi ndonjëherë pro këtij ligji. Kontrata simbolizonte që ne nuk do jemi kurrë dakord me të dhe grisja e tyre nuk kupton që asnjë student i UMT-s nuk do nënshkruaj kontratën që ministria proposon. Ndërsa për sa i përket pjesës së parave, bëhet fjalë për shifrat që ato dalin dhe thon lart e poshtë pa dhënë asnjë vlerë zyrtare ende. Këtë të hënë në protest janë bashkuar krahas studentëve të vitit të parë të mjekësisë së përgjithshme, edhe studentë të programeve të tjera, por edhe qytetarë të cilët shprehën për krahjen e tyre. Teksa prej një jave vijojnë bojkotin e mësimit, studentët janë të vendosur të mos i ndalin protestat deri në anullimin e ligjit për trajtimin e veçantë të studentëve që ndjekin programin mjekësie përgjithshme.